Lindore krijon pushtet për të shndruar në atë që në fakt do donim gjithë një pol i qëndrushëm dhe i qëndrueshëm i zhvillimit të turizmit. Autostrada Levan-Vlorë është pjesë e korridorit të 8, me një gjatësi 24 km dhe e gjerësi 35 metra. Autostrada konsiderohet si një ndër projektet më të rëndësishme të infrastrukturës rrugore në vend. Segmenti Levan-Vlorë fillon në kilometrin e 19 të autostradës Fier-Vlorë dhe ndërtimi i tij ka vlerën e 60 milion eurove.